Për 5 ditë, edicioni i dytë i festivalit ndërkombëtar të Tunxhit do të hap dyert për artëdashësit shqiptar. Në të do të marrin pjesë artistë nga Kosova, Italia, Spanja, Kroacia, Meksika dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ashtu si në edicionin e parë dhe këtë vit do të shfaqet ekspozita Retro Brass, një historike i frymorëve shqiptar që datojnë prej vitit 1878 e sjell përmes fotografive. Për drejtuesit e festivalit, ky edicion vjen më i pasuruar se një vit më parë. Për fat keq, këto vite të tranzicionit ne kemi pas një hemoragji shumë të madhe të instrumentistëve të Tunxhit dhe arsyeja që këto festivale po iniciohen dhe po vazhdojnë, janë për të plotësuar të gjitha pështojqet. Një ansambël i përbër nga artist nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia, do të vi për publikun me tinguj të muzikës e filmave shqiptar dhe të huaj, si Mësojnë Torja, Liria Vdekje, Padrino e të tjerë.